Bashkë premtimin se Gjirokastra do të ketë mbështetje të posaçme financiare nga qeveria, kryeministri Edi Rama në prezantimin e kandidatës për bashkin, Zamira Rami, vuri në akuzë qeverisjen e shkuar që për 8 vjet i ktheu shpinën qytetit. Për gjithë ato vite që Shqipëria u qeveris nga një qeveri armike me çdo bashki ku drejtonin socialistët, Gjirokastra mori peshën e të mërshmet një padrejtësie të madhe, që është një padrejtësi që shkon për te qytetarëve të Gjirokastrës. Ti je i padrejt me Gjirokastrën dhe të qeverisësh me kurrizin kthyer nga Gjirokastra, do të thotë ti je i padrejt me vetë ndërgjegjen kombëtare. Në prezantimin e kandidatës së LSI-s, kreu Ilir Meta kërkoi më shumë investime. Duhen shtuar investimet, duhen shtuar të gjitha përpjekjet për të nxjerrë më në pa të gjitha ato vlera të këtij qyteti të jashtëzakonshëm. Duke shprehur të njëjtën bindje si Meta, se kandidatja e LSI-s Rami është drejtimi i duhur për qytetin e Gurt, Rama i dha këtë argument për mos rikandidimin kryebashkiakut aktual Flamur Bime. Se shumë burrave i kanë mbetur ora tek ai rapi nën hije ku rinë ku vendojnë dhe pika që subia akoma se nga gratë rrojnë. Kështu që për këtë arsye edhe Flamuri me gjithë punën e madhe që bëri nuk arriti do të marrë një mandat tjetër se i doli përpara një grua. Më herët kryeministri Edi Rama prezantoi në Himar kandidatin socialist Gjergj Goro që kërkon një mandat të dytë. Shefi i qeverisë kujtoi banorëve se duhet të zgjedhin kandidatin që është partner me qeverinë, që projekte të realizohen dhe jo të hedhin votën për dy kandidatët e tjerë në garë, ato të Partisë Demokratike dhe Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut. Gjithë himariotët, socialist, demokrat, indiferent çfarë do qofshin, të bëhen bashkë dhe të votojnë programin tonë për bashkët. Programin e qeverisë dhe Gjergj Gorës për të rilindur Bregdetin dhe për ta kthyer gjithë të zonë nga një zonë të braktisur dhe të varfër në një motor të zhvillimit ekonomik.